Deputeti i Partisë Demokratike Enkeleda Libeha i ka detyruar Ministrin e Financave Arben Ahmetaj gjatë seancës plenare që të mbledhë dokumentat e tij dhe të lërë pa fjalë kolegun demokrat. I nervozuar, Ahmetaj është detyruar të largohet. Deputeti i Partisë Demokratike Enkeleda Libeja i ka detyruar Ministrin e Financave Arben Ahmetaj gjatë seancës së sotme plenare që t'ia lërë foltoren. Ka qenë Ministri Ahmetaj që nuk ka pranuar të liroj foltorën pasi i ka mbaruar koha e fjalës. Sapo hyci ka përmendur emrin e Alibejaj si personi që do të merrte fjalën, ai është ngritur nga karrika e tij dhe ka shkuar tek foltoria në kohën që Ministri Ahmetaj po fliste. Pas një debati të shkurtër mes tyre, Ahmetaj i nervozuar ka lënë fjalën e tij dhe është larguar nga foltoria duke i lënë radhën Alibejajt.